Mirëmbrëma, mirë se vini, në ora e fundit, shohim ngjarjet e ditës. Policia identifikon 4 autorët e dhunës ndaj avokatit Sokol Mëngjezi të mërkur në qendër të Tiranës. Një prej tyre, Dorian Alia, është vetëdorzuar, ndërsa 3 autorët e tjerë janë ende në kërkim. Sulmi ndodhi për shkak të një gjyqi për pronat, pasi një nga trashëgimtarët e trualit nuk pranonte kryerjen e pagesës së avokatit sipas kontratës pas fitores në seancat gjyqësore. Sokol Mëngjezi vijon të jetë ende në intubim në gjendje të rënduar për shkak të goditjeve të rënda në kokë, ndërkohë që kanë reaguar avokatët si dhe ministri i drejtësisë. Një nga 4 autorët e dyshuar të dhunës së ushtruar ndaj avokatit Sokol Mëngjezi është dorëzuar pas ditën e së mërkurës në policinë e Tiranës. Ai është Dorian Aliaj, 32 vjeç, ndërsa 3 persona të tjerë të dyshuar për këtë ngjarje, Elton Kasaj, Drivald Aliaj, vijojnë të jenë në kërkim së bashku me Romario Tabakun, i cili ka larguar autorët nga vendi i ngjarjes me automjet. Policia ka vënë në dispozicion 20.000 euro për informacione që çojnë në kapjen e tyre. Avokati Sokol Mëngjezi u dënua të mërkurën në rrugën Pjetër Bogdani në kryeqytet. Autorët e kanë pritur avokatin para një kopshti ku sapo ai ka lënë djalin e tij dhe në dalje e kanë sulmuar. Policia ka shoqëruar 2 persona, njëri prej tyre është vëllai i një prej autorëve të dyshuar që tashmë është identifikuar dhe është pallur në kërkim. Në kamerat e sigurisë duket se avokati i ka njohur autorët pasi komunikon me ta, ndërsa më pas ata e godasin me grushta duke rrëzuar në tokë. ABC News mëson se Sokol Mëngjezi ka pësuar dëmtime të shumta në kokë, por edhe në trup. Aktualisht avokati ndodhet në spitalin e traumës ku është futur në intubim për shkak të dëmtimeve në kokë dhe problemeve me frymarrjen. Për shkak të gjendjes së tij, policia ende nuk ka mundur që t'i marrë dëshminë. Sipas policisë së Tiranës, avokati është goditur për shkak të detyrës. Nga veprimet hetimore rezulton se i dëmtuari Sokol Mëngjezi, me profesion avokat, është goditur për shkak të detyrës. Po nga veprimet hetimore rezulton se avokati ka përfaqësuar ligjërisht në një proces civil në shkallë të parë dhe në gjykatën e apelit një familje e cila kishte të trashëguar një pronë në qytetin e Tiranës. Proces i cili është fituar nga pala e përfaqësuar prej tij. Disa nga trashëgimtarët nuk kanë pranuar të plotësojnë kushtet ligjore të kontratës së nënshkruar me studion ligjore Alterum SHPK. ABC News mëson se avokati Sokol Mëngjezi përfaqësonte 8 trashëgimtarë në seancat gjyqësore të fituara në të dyja shkallët e gjyqësorit. Por njëri prej trashëgimtarëve pikërisht, Dritan Nano, i cili është shoqëruar nga policia si i dyshuar organizator i dhunës, nuk ka pranuar kushtet që avokati kishte vendosur në kontratë. 58 vjeçari ka kërcënuar vazhdimisht avokatin që të tërhiqet nga përqindja që studio ligjore duhet të merrte. Madje, një muaj më parë kanë pasur edhe një takim sqarues, por nuk kanë rënë dakord. Çështja për të cilën bëhet fjalë është trual toke mbi të cilën është ndërtuar ku rezultojnë pronar 8 anëtarë. Lidhur me këtë ngjarje, një reagim ka ardhur edhe nga dhoma kombëtare e avokatisë, të cilët dënojnë dhunën ndaj avokatit Sokol Mëngjezi, duke u kërkuar autoriteteve që ta zbardhin sa më parë. Dhuna ndaj avokatit Sokol Mëngjezi është dënuar edhe nga ministri i drejtësisë Ulsi Manja, i cili në një reagim në rrjetet sociale ka theksuar se çdo formë dhune meriton dëshkimin e drejtësisë. Gazetari ABC News Ervin Leka ndodhet në këto momente pranë drejtorisë së policisë së Tiranës dhe do kem tani me të një lidhje të drejtë për drejtë për këtë ngjarje. Mirëmbrëma Ervin, të përshëndes. Së fundmi kanë dalë disa pamje nga kjo ngjarje e rënd ku duken autorët që dhunojnë avokatin Sokol Mëngjezi. Çfarë tregojnë konkretisht këto pamje? Mirëmbrëma Emilian, bëhet fjalë për 2 pamje filmike që tashmë janë sekuestruar nga ana e policisë. Pamjet filmike të para që shikohen edhe nga pamjet siguruara nga ABC News është një kamer sigurie që ka qenë e vendosur pikërisht në kopshtin ku edhe avokati Sokol Mëngjezi ditën e sotme ka dërguar fëmijën e tij dhe në këto pamje shihet se sapo ai ka dalë nga ambientet e kopshtit është sulmuar fizikisht nga 3 persona të cilët kanë qenë të pajisur me kapele dhe që tashmë janë identifikuar dhe po punohet edhe për kapjen e tyre, ndërsa një prej tyre bëhet fjalë për Dorian Alien, 32 vjeçar, i cili ka qenë pjesëmarrës në aktin e dhunimit të avokatit, është tashmë i vetëdorzuar në policinë e Tiranës. Ndërkohë nga pamjet e tjera në një video të dytë në një kamerë
kamer amatore nga një automjet që ka qenë në lëvizje dhe që është mundur të sekuestrohet nga ana e policisë, shikohet se pikërisht sokol mëngjezi sa po del nga dera e kopshtit ka qenë së paku pra 3 persona të cilët i afrohen me shpejtësi dhe si duket e kanë ditur orarin e lëvizjes së tij pasi dyshohet se e kanë vëzhguar që në momente të mëparshme kur ai ka mbërritur së bashku me fëmijën teksa e dërgonte në kopsht dhe e kanë pritur tek dera kryesore dhe në momentin që sapo del tek porta e kopshtit ku kalon edhe fëmijën e tij, ai është sulmuar fizikisht nga 3 personat. Nga pamjet duket se një prej tyre është kryesori, pra që i afrohet i pari dhe e godet, dhe në këtë moment avokati Sokol Mëngjezi, si duket nga goditja ka humbur ekuilibrin dhe është përplasur në tokë. Në fakt pamjet janë të rënda, por me gjitha të faktojnë edhe dhunën e ushtruar nga së paku 3 persona, ndërsa një person i katërt kanë ndihmuar autorët e kësaj ngjarje që të largohen nga vendi ku kanë ushtruar edhe dhunë ndaj avokatit Sokol Mëngjezi në zonën e Ishbllokut. Ndërkohë Ervin, një prej autorëve të kësaj ngjarje, Dorian Aliaj, është vetë dorëzuar. E thatë edhe ju pikërisht pak më parë. Ti në këto momente ndodhesh pranë drejtorisë së policisë së Tiranës. A ka ndonjë informacion në lidhje me aksionin për kapjen e 3 autorëve të tjerë të cilët janë ende në kërkim? Në fakt, Dorian Aliaj është vetë dorëzuar teksa edhe drejtoria e përgjithshme e policisë së Tiranës mbante edhe fjalën pra për zbardhjen e kësaj ngjarje, ndërsa deri në këto momente pra ai ka dëshmuar vetëm pjesën e dinamikës së ngjarjes pa dhënë fakten konkrete se ku mund të ndodhen edhe 3 personat e tjerë që tashmë janë shpallur në kërkim. Megjithatë, po bëhen negociata nga ana e policisë për kapjen e personave të shpallur në kërkim, por edhe kontrole që po zhvillohen nga ana e policisë për pikërisht në të banesat e personave që tashmë janë identifikuar dhe janë shpallur në kërkim nga ana e policisë së Tiranës. Ervin Lega, të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe për të gjitha informacionet që përcollën në studio për këtë ngjarje të rëndë. Ndërkohë, policia e Tiranës ka ndaluar personin që hodhi Molotov në protestën e fundit para bashkisë duke rrezikuar jetën e gazetarëve dhe operatorëve në shesh. 49 vjeçari nga Thumana akuzohet për disa vepra të rënda penale si vrasje me dashje, mbetur në tentativë, goditje për shkak të detyrës dhe shkatrim prone. Autoriteti medjave audiovizive ishte i vetmi që reagoi pas kësaj ngjarje dhe dënoi dhunën ndaj punonjësve të medjave që pasqyronin këtë protest. Pesë ekspertët që kanë llogaritur dëmin në shitjen dhe transportin e municioneve të demontuara në Gërdec thanë në gjykatë se nuk duhet të thirrën në procesin gjyqësor pasi nuk mbajnë mend çfarë veprimi ata kanë bërë 16 vite më parë. Por gjyqtarja Irena Gjoka ju tha dëshmitarëve se janë të detyruar të japin shpjegime para gjykatës për një akt të cilin vetë ata e kanë hartuar. Ndërsa seanca e radhës u la në 12 qershor. Në procesin da ish ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu në gjykatën e posaçme, u paraqitën për të dëshmuar 5 ekspertët që kanë përlogaritur dëmin për shitjen dhe transportin e municioneve që u demontuan në Gërdec. Seanca e së mërkurës nuk u zhvillua për shkak të mungesës së dy prokurorëve, Klodian Brau dhe Arben Kraja, por pavarësisht kësaj, ekspertët deklaruan në gjykatë se nuk kanë pse të jenë pjesë e procesit, për shkak se ka kaluar një kohë gjatë dhe nuk mund të mbajnë mend veprimet që kanë kryer. Nuk mbaj mend çfarë kemi bërë para 16 vitesh. Ato që kemi patur për të thënë, e kemi bërë përpara prokurorit Sokol Stojani. Si mund të përgjigjemi ne sot, kur kanë kaluar 16 vite? Unë nuk jam ekspert të vi prokurori Stojani në gjyq, me të cilin kemi folur në atë kohë. Tani jemi mbi 70 vjeç dhe në atë kohë kemi bërë shumë akte dhe nuk mund të pretendohet ti mbaj mend të gjitha. Nga ana tjetër, gjyqtari Irena Gjoka ju tha dëshmitarve se janë të detyruar të japin sqarime për një akt që kanë hartuar vetë, ndërsa seanca e radhës u la më 12 qershor. Ekspertët kanë dalë në përfundimin se nga përllogaritja e çmimit të shitjes së municioneve, ju shkaktua një dëm prej 8.6 milion dollar buxhetit të shtetit, si dhe 60 milion lekë nga shpenzimet e transportit, që u krye me mjetet ushtarake dhe jo ato të kompanisë, që fitoi të drejtën për demontimin e municioneve. Rithemelimi thotë se nuk do të marrë pjesë në komisionin e posaçëm për reformat të propozuara nga majoranca, por
Përtej vendimit të deklaruar nga Gazmend Bardhi, berishistët ishin të ndarë në qëndrime dhe pati me syre deputet që u shprehën pro pjesëmarrjes. Komisioni i posaçëm ishte parashikuar të ngrihej të njëjtën në kuvend, por votimi është shtyrë, ndërsa kryetaria e kuvendit ka kërkuar takim me të gjitha grupet. Komisioni i posaçëm parlamentar për reforma do të ketë në drejtim të saj një kryetar të zgjedhur të Partisë Socialiste dhe një nënkryetar nga opozita. Pas miratimit në parlament ditën e hënë me 76 vota pro dhe 2 kundër të rezolutës antikorrupsion, majoranca ka nisur punën për ngritjen në kësaj strukture. Projekt vendimi është pjesë e rendit të ditës së seancës së kësaj të njëjtë, por që majoranca e tërheq më pas për ta diskutuar atë në një seancë të radhës. Megjithatë, pavarësisht tërheqjes nga ana e majorancës, kreu i shumicës së deputetëve të opozitës, Gazmend Bardhi, deklaroi se nuk do të marrë pjesë në komision. Pa diskutim që do t'i përkushtohemi siç kemi qenë në 11 vite luftës ndaj korrupsionit, mirë qeverisjes dhe pa dyshim shtetit ligjor. E kam thënë edhe në fjalën time, nëse Edi Rama ka vullnet për të luftuar korrupsionin, kemi një komision që është në vazhdim, komisionin për reformën zgjedhore, ta fillojmë në këtë sesion me luftën ndaj korrupsionit zgjedhor. Vendim ky i shumicës së deputetëve opozitar. Deputetja Dhurat Aqupi u deklarua kundër. Asnjë vend bosh që i takon opozitës nuk do duhet të lihet bosh. Na kanë votuar demokratët, janë karriket e demokratëve që përfaqësojmë aty, por unë do të pranoj çdo vendim të grupit. Kryeparlamentarja Lindita Nikollaj ka dërguar më herët një ftesë shumicës së deputetëve opozitar për të diskutuar për ngritjen e komisionit të posaçëm, por është refuzuar. Socialistët nuk do ta drejtojnë të vetëm komisionin e posaçëm, por përveç kryetarit të Partisë Socialiste, do të ketë edhe një nënkryetar nga opozita. Por a do të ketë nënkryetar e fuqi bllokuese, siç e kërkon opozita? Ajo që dihet është se kandidatura më e mundshme nga majoranca për drejtimin e komisionit do të jetë Fatmir Xhafaj, njësoj si për reformën në drejtësi. Ndërkombëtarët do të luajnë rol kryesor në ndjekjen hap pas hapi të këtij procesi, me qëllim ndryshimin ose jo të kuadrit ligjor për reformat e ndërmarra deri më tani. Këtë lëvizje të rëndësishme politike, e cila shkon për te zgjedhjeve të 2025-s, e ka përshëndetur edhe ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, selia diplomatike e cilësoi propozimin premtues. Komisioni i posaçëm i reformave do të ketë afat 10 murojor, por në rast nevoje mandati i tij mund të zgjatet. Në përbërje të tij do të jenë 11 antar, 6 përfaqësues të Partisë Socialiste dhe 5 të opozitës. Ftesë u është bërë edhe partive të tjera jo parlamentare për të dhënë kontributin e tyre. Mirë, jemi rikthyer sërish në program për kombëtaren shqiptare të futbollit. Do flasim këtë mbrëmje. Me mua në studio është bashkuar Nertan Prifti, gazetari ABC News. Nertan, mirëmbrëma, faleminderit që jeni në ora e fundit. Mirëmbrëma. Gjithashtu në një komunikim të drejtë për drejtë, kam kënaqësinë që të kem Rudi Vatën, ish futbollist i kombëtares shqiptare, dhe gjithashtu Milaim Rama, futbollist i parë nga Kosova, që ka mundur të jetë pjesë e kombëtares zviceriane. Rudi Vata, mirëmbrëma, faleminderit që jeni në ABC News. Mirëmbrëma, Emiliano, përshëndetje. Milaim, gjithashtu faleminderit që jeni në ora e fundit. Faleminderit juve, mirëmbrëma. Vata, doja ta nisja me ju fillimisht këtë diskutim. Si keni vlerësuar ju lojtarët e grumbulluar nga Silvinho për në Europian dhe duke patur në fakt parasysh grupin e ferit në të cilin ka rënë Shqipëria, siç janë Italia, Spanja, por edhe Kroacia, çfarë loja apo skeme do të na favorizojë? Shiko, unë mendoj që ekipi kombëtar ka lojtar mjaftueshëm të mirë për me përfaqësu vendin në mënyrën më të mirë të mundshme. Sigurisht që këto situata që është ekipi kombëtar, mendoj që ne kemi bërë pa të mundur për para, por prapë mendoj që jena një kombëtare e pa stazhinume, jena akoma një kombëtare re, një kombëtare që po rritet, jena një kombi vogël, jena arrit për herë dytë në Evropian, është arriti tepër e madhe, por gjithsesi
jeta është drejt progresit dhe Shqipëria është drejt progresit. Kështu që le arritjen evropian, mendoj që ka ardhur në kohën e duhur, ka ardhur ndoshta edhe pak me vonesë. Gjithsesi, ekipi kombëtar është me futbollista që kanë përbërje dhe mentalitet profesional dhe kuptojnë pozicionin e tyre, përgjegjësitë e tyre, përgjegjësia e tyre është e madhe, sepse përfaqësojnë një kombë, përfaqësojnë ngjyrat kuqezi dhe sigurisht duhet me kanë të grupum, duhet me kanë skuadër. Një kombi vogët si që Shqipëria duhet gjithmonë me punu në grup, sepse një individualitete nuk mundën a me mrit rezultate pozitive. Kjo ka të regullë të kalumen, edhe në kohën e dhe bjazit, grupi ka kanë kompakt, ka kanë i mirë organizu, dhe kena bat paracitë dinitoze. Këte herë kena një grup jashtë zakonisht shtirë, me shtetet fuqishme, me kombet fuqishme në futbol, ti vetëm mund të përfitosh, mund të mësosh, mund të rritesh, se të kena regjit që kena dëshirë për rritë, dhe është bukur mu përfaqësu mirë dhe me i kundërshtu këto kundërshtarë, se në fund fundit nëna kundërshtarë, me i kundërshtu është në dorën tonë, duhet i kundërshtojmë me luftë, sportive, me dy luftime, me kilometra, me sigurisht që ato kanë kualitetet shumë atë mira se ne, sepse janë kombet mlaja, me histori, me tradit, por ne kena shpirtin e garës dhe jena maturitun, sepse nuk kena arrit shumë në arenën nërkomtare, dhe uria vjen të ato që janë maturitur, kështu që shpresoj që ne t'jena të maturitur në këte Evropian. Milaim, si e vlerësoni ju, Milaim, kombëtaren shqiptare, por gjithashtu edhe trajnerin Silvinho. Emiliana, njerit desha nga Zvica ta përshëndesh për zemësisht edhe Rudi Vatin, ishë futbolistin e kombëtarës shqiptare. Ka qenë sigurisht një kohë kur ka qenë si profesionist, kemi pas mundësin ta përsjedhin gjatë atyre lojrave që ka lujtë për kombëtaren e Shqipërisë. Pytja e juaj si e shofëmi kombëtarën shqiptare, sigurisht si tem në ka bo krenar për një kualifikim pas asaj të 2016-es, që isha dhe një dy loj do të që tifoz i kombëtarës shqiptare, edhe kësaj herë do të me një grup të fort, të regoj më dërëtet që ka në brendësi lojtarë me shumë kualitet, me shumë qëllësi, edhe mbi gjitha të regoj që si kombëtare, si e përmendje dhe Rudi Vata dhe të gjatë viteve ka pas një progres, edhe kështu me kualifikimin, me arritjen që përsëri për herë të dytë Shqipëria kualifikohet në një kampionat evropian, dhe këtë kësaj herë do thot me merit ishte në vendin e parë dhe të gjithë jemi gëzuar këti kualifikimi edhe mezi presim që ti shofmi në Gjermani. Sa për trenerët Silvinho duhet vetëm të jemi mirënjohës për gjithat punën që i ka bërë dhere me tashi dhe besoj që ka të regu që ka qenë një vendimi duhur me ardhjen e ti dhe kështu aj me stafin e vetë dhe me qunat që i kishke në brendësi dhe të të bëri atë që ndoshta shumë pak dikush e ka pritur po ja puna e ti të regoj fryte edhe qunat që i kishke përret dhe të të reguan që me dërtet kam pas një qësi të lartë edhe si tash edhe maherë që i ka me mëritja në kampionatin Evropian Gjermani. Doja ta zhvendosja në fakt këtë bisede dhe në studio me gazetarin Ertan Priftin. Ertan, çfarë reagimesh ka patur për mos grumbullimin në kombëtare të tre futbolistëve, si që janë Cikalleshi, Uzuni, por edhe Bare? Sigurisht, zgjedhje e vështirë, vetë Silvinho tha që UEFA lejon vetëm 26 të futbolistë, unë të doja të merja 35, por nuk lejohet. Gjithsesi, ka pasur debate, ose më sakt për plasit, opinionit publik, sportiv, tifozve, por edhe specializve në lidhje me, si që thatë dhe ju,
Ato që nuk zgjodhi, sigurisht tre lojtarë, cilët kanë qenë pjesë të kombëtarës shqiptare gjatë eliminatorëve të Euro 2024, Kejdi Bare, Myrto Uzuni dhe mbi të gjithë Sokol Cikaleshi, i cili ka luajtur 7 nga 8 sfidat eliminatore dhe ndoshta të ne të gazetarët që ndjekim kombëtaren shqiptare, ishte surpriza më e madhe lënia jashtë e sulmuesit 34 vjeçar. Pra këtu ishte gjithë debati, nëse debati mund të thonë përplasjet e bendimeve, nëse duaj marr qoftë edhe moralisht Sokol Cikaleshi për qenë pjesë e skuadrës së 26-s, por Silvinho vendosi në bazë të kritereve që duhet të thonë, ne jemi gazetar, teknikisht mund të flasi Rudi, por edhe Milaimi, unë nuk e hyj temës teknike, por gjithsesi si gazetar kam dyshimet e mia në lidhje me kriteret e përzgjedhjes teknikut. Silvinho tha që kam zgjedhur vetëm në bazë të formës fizike, minutazhit dhe aktivizimi lojtarëve me skuadrat e klubeve nuk ka qenë kriter, i kam ndjekur dhe këtë për këtë jam i bindur, i kam ndjekur, i kam analizuar me video nga afër, i kam takuar dhe këtë e di që është detajist i thekur Silvinho në lidhje me këtë, por edhe stafi vetë sidomos Zabaleta, por kriterë kërcasin dhe dyshimet dhe për të u pyet, se përse u la jashtë lojtarë si Cikaleshi apo Myrto Uzuni, gjithsesi në fund të zgjedhja është ekskluziviteti i trenerit, kudo ka polemika edhe në skuadrat mëdha, edhe te grupi jon, te Spanja, te Italia apo te Kroacia në lidhje me lojtarët që janë grumbulluar, por zgjedhja është ekskluzive e trenerit, kostot e fitores, por edhe të zhgënjimit i merr treneri dhe stafi i tij teknik. Doja të dija në fakt edhe mendimin e ish kapitenit të kuqezinjve, Rudi Vata. Rudi, çfarë mendoni ju se do të sjellë për kombëtaren shqiptare mungesa e këtyre tre lojtarve? A do jetë decizive për kuqezinjt? Shiko, për mu të tre këto lojtar janë lojtar do më hanë që kanë një kontribut që zakonshëm në ekipin kombëtar. Sigurisht që forma futbolistave gjatë sezonit mund të rritet, mund të ulet, sigurisht varet edhe tek ecuria, varet edhe tek dëmtimet, por në përgjithësi, kur flitet për një lojtar si që është Cikaleshi, mendoj që është një lojtar që në kompleks me karakteristikat e tij, me karakterin e tij, me personalitetin, edhe me sakrificën që ai bën kur merr minuta për ekipin kombëtar, do të ishte pjesë e rëndësishme qoftë edhe kanë pjesë e frymës grupit. Zgjedhja e trajnerit është pa diskutim ekskluziviteti i tij, sigurisht që trajneri është ai që merr si haraqin e kësaj situate. Njëherën kohë jena të sigurt që trajneri mundet me gabu sepse gabon Guardiola, gabon Arteta, gabon Ancelotti, dhe jam i sigurt që Silvinho nuk është akoma në nivel të një trajnerëve, është një trajner që sigurisht do të gabojmë, do të mësojmë për gabimeve ti, sigurisht që ka gabu edhe në këte listë, sigurisht që do të bëjnë analizat mas Evropianit dhe do dalin konkluzion të gabimet që ka bo. Kjo është jeta, nuk është e mund me kenë i pa gabushëm, edhe Einstein tjesh duhet mundet me gabu. Kështu që Silvinho ka gabu për mendimin tem, por jo se ka gabu shumë, sepse në fundit ka lojtarë tjerë në dispozicion, që mund të arrin me i motivu, mund të arrin me i marë matë miren e tyne, por unë jam i sigur që ekipi kombëtar nuk përbëhet me një individualitet. Unë prap i shaj asaj që këto tre futbolista, pavarësisht se nuk janë grumullu, mendoj që prap janë pjesë e rëndësishme historisë futbolit shqiptar, sidomos Uzuni dhe Bare, prap duhet punojnë dhe duhet krijojnë si thush stabilitet dhe të mendojnë për të ardhmen e tyre, sepse në një të ardhme të afërt ato i prap mund të jenë pjesë e rëndësishme e ekipit kombëtar dhe mund të kontribuojnë në rezultatet pozitive të ekipit kombëtar në të ardhmen. Zhgënjimi është zhgënjim, sigurisht që ata janë të mërzitur, futbollit mërzit, futbollit gëzon, futbollit vret, futbollit
të jep gjithë atë mirat, po futbollit krijon edhe shqetësime, kështu që ata janë profesionista, duhet dinë të menaxhojnë emocionet e tyre, duhet dinë të menaxhojnë situatat që i paraqiten në mënyrë që të kenë vazhdimsi në rrugtimin e tyre, sepse prap kanë kilometra me ba dhe janë djem profesionista që kanë ndërru vendin. Për të vazhduar vetëm të këpëndjes, për të vazhduar atë që tha Vata, po? Shembulli i Shqipërisë është një shembull konkret, është Berat Gjimshiti. Dhe Berat Gjimshiti ndoshta duhet të ketë vuajtur më shumë se sa Bare, Cikaleshi apo Uzuni, sepse shkoj me Debjazin për para Euro 2016, shkoj në Austri për fazën përgatitore, dhe ishe një nga 4 lojtarët që u përjashtua nga lista përfundimtare, dhe ja ku është anik, Gjerat Gjimshiti është kashiritin e kapitenit, është një nga lojtarët më të rëndësishëm të kombëtarës së Shqipërisë, kështu që ndryshe nga Cikaleshi që ka vendosur të largohet, Uzuni dhe Bare, për të vazhduar ato që tha Vata, kanë kohë, duhet të punojnë, ndoshta dhe të bindin trajnerin për kompeticionet të ardhshme. Milaim, si e ke parë ti mungesën e këtyre tre lojtarëve në kombëtaren tonë? Emiliano, me vërtet, ka qenë edhe për neve, edhe për mua, sigurisht një befasi një Sokol Cikaleshi të jetë jashtë këti grumbullimi. Ndoshta arsyeja kryesor pse nuk ka mund edhe unë të jemi mendimit të Silvinës, që ai ka zedhë që mos ta ketë, ishin edhe kontributi i Cikaleshit gjatë këti kompetencioni, po sigurisht edhe viteve të mahershme. Po të këthemi të zedja e Silvinjës, sigurisht edhe ai nuk e ka pas edhe të letë, do të thotë që se prej cileve sulmuzve o dëglujtarve ofensiv që duhet i ketë në mesin e vetë gjatë këti kampionati evropian në Gjermani. Edhe unë mendoj që zgjedhja më në fund uroj që tjetë e duhur, edhe me këtë grumbullim, me këta lojtarë që ka zgjedhur, uroj që gjati kompeticionit, kualifikimit që do jetë në Gjermani, të shkojmë varë dhe Shqipëria, si që ka ditë të nëvoj krenore dhe kësa herë gjatë këti kualifikimi ose gjatë kampionatë evropian që do mbatë, që është afer të ketë suksese dhe të shkoj sa ma lartë. Po, tani? Pikërisht të përmëndi e pregu pak Milaimi dhe këtë duhet fusë edhe Vatën në këtë diskutim të zgjedhjet. Pikërisht zgjedhjet, ndoshta janë teknike dhe se qëfar pritet të ndryshojë Debjazi, Vata, unë do të bëjë pyetje si gazetar, po ashtu dhe Milaimin, duke pasur dy sulmues nëndsh në që quen futbol, dy pyka, Broja, por edhe Dago, a mendoni që do ndryshojë Silvinjo, pikërisht të zgjedhje lënë jashtë të Cikaleshit dhe zgjedhje këtyre dy sulmuesve, do ndryshojë nga jo që kemi parë kontare në gjatë eliminatorëve? Unë mendoj që forma Brojës ne e dine që sigurisht nuk duhet me pretendu me pasat Brojën që e kishim para ati dëmtimin normalisht mërshëm që ka kalu. Sigurisht që është një djaliri cili nga qënë të porta shumë shpejt, sepse ka disa të si fizike tjarë zakonqme. Është lojtari Chelsea, do më hanë prezenca ti, sigurisht që i rritë vlerën, i rritë autoritetin e ekipit kombëtar. Kjo mendoj është arsyeja kryesore që Broja është thirrë dhe sigurisht është e ardhmja e sulmit. Ka konkurrencë me Dakun, i cilin lunë në kampionatin rus, një kampionat normalisht relativisht i persekutum, mund të thona, sepse Rusia është përjashtu nga gjitha kompeticionet, por gjithsesi unë mendoj që Broja me Dakun janë dy numra nënë, cilët mundën me kanë kompeticion njëni me tjetërn, sigurisht që aftësit fizike të se cilit janë paka shumë për aferta, por
figura brojës është diçka më e madhe, por nuk do thotë që Daku mund të paraqitet më mirë se Broja në Evropian. Pyetja është kush do të përfitojë më shumë nga shansi që do jepet. Se këtu ka konkurrencë, sigurisht konkurrenca shton rivalitetin, rivaliteti bën me lan maksimumin se cilit futbolist. Në një farë mënyrë e kuptoj edhe Silvinion sepse ka luajt në aspektin e logjikës normale të profesionit, e kuptoj që ka luajt kartat mirë. Por gjithsesi shpresoj që të adaptohen, sepse të dy me Silvinion nuk kanë pas shumë minuta, dhe ajo që kërkon Silvinio, normalisht për këte kisha unë me Cikaleshin, se Cikaleshi ka bërë 7 neshin në eliminatore, po të qikojmë neshin me Kilin, me Suedin, sigurisht që skuadra nuk ishte atë efikasitetin e mjaftueshëm. Po e kuptojmë që jena akoma skuadër që nuk jena atë stabilitetin e duhun, nuk jena la akoma një skuadër e pjekun, por jena një skuadër që po rritemi. Vata, ose kapiten, sepse këshu më pëlqen t'ju quaj se gjithmonë do mbetë një legjende e futbolit shqiptar. Qëfar do të ishte sukses për këte Europian i kombëtarët shqiptare? Shiko, suksesi më i madh është që ne energjia që dojë transmitojnë tifozat skuadrës është shumë e nevojshme. Unë menoj që kena tifozat që skuadën kanë me e karikun maksimum. Dhe më hanë kjo energji dhe kjo karikim nga tifozat është i pa diskutushen. Pyetja është si ka me reagu skuadra. Unë pres gjë, për një të në kohë jam gjithashtu edhe koshjet që skuadra jo në komtarë, skuadra ma me pak eksperiencë në të grupë. Sigurisht që... Kapiten, ku do ishim ne më të favorizuar, në sulm, në mes fush, apo në mbrojtje? Po, është pyetje që, për me menu se si do lush me Spanjen, unë e kam pas Shqipërinë me këto skuadra që losin shpejt dhe me paset shkurta, ka shumë të shtirë me lujtë me Spanjen. Spanja do jetë kundërshtarë jonë maj frikëshëm, maj rezikëshëm. Sigurisht që kena mundësi me kundërshtu Italinë, sepse kena shumë lujtarë të shkollës italiane që e kuptojnë stilin e lojës italiane. Kena mundësi me kundërshtu shumë mirë dhe Kroacinë. Sepse Kroacia akoma mahet me një Modrić që cili ka një mosh të tilë, por ka një kultur të luajtunit që e laj duket si kur është 20 vjeqar, pa marësis dhe nuk gabon kur në pasime. Pra, Spanjen jam e sigur që në i mrekulli mund të nabajnë ne me ba diçka pozitive kuna Spanjës. Kuna Italisë kena përvu, kena pas rezultatet mushta, me Kroacinë mendoj që është nesha direkte, është do një mini derbi i Balkanit, mund të thamë, edhe Kroacia nuk është Kroacia e viteve të arta, është një Kroaci që normalisht është e lollun, është një skuadër që nuk ka yje tjarë zakonçme. Menoj që kundështarë ju në direkt për vendin e tëret, menoj që është Kroacia. Milaim, a mendoni ju, Milaim, se Shqipëria do ketë, le të themi, paraqitje të mirë në këte Europian, një paraqitje dinjitoze, pra çfar do e konsideronit si një sukses për kombëtaren shqiptare ju në këte Europian, duke patur parasysh atë grup që ne kemi? Emiliano, unë të tëmë këtë Shqipëria në këtë kampionat Europian Gjermani nuk ka se qëka humbë. Unë kam besim të plot që kjo kombëtare jona do shkoj lirshëm në Gjermani edhe do ketë sfidas të vështira, të kesh Spanjën, Italien, Kroacien në grupë, me të vërtet është një ferë. Po, që tem, nga ne, si do njemi jashtë gjdo pritshmerie, edhe ndoshtja kjo na jep pak atë lirien që ne
të luajm leshëm, të dalim në teren me mbështetjen e shumë tifozave shqiptarë që do jenë në Gjermani, edhe kështu ndaj Italijës, edhe ndaj Kroasijës e Spanjës, edhe pse të mos i surprizojmë, do të që edhe ne ta kemi një vend të dytë në grupë që të shkojmë me tutje. Milaj Ibrama, faleminderit që ishit në ora e fundit. Kapiten Vata, kënaqësi. Jo, ishte kënaqësi. Kapiten Vata, kënaqësi që kisha këtë mbrëmje në ABC News. Zohem që ju bashkë. Faleminderit, gjithat mira. Faleminderit. Nërtan Prifti, gjithashtu faleminderit që ishit në ora e fundit. Faleminderit. Ndërko, abcnews.al është adresa jonë zyrtare në internet, ku ju mund të klikoni për të lexuar të gjitha lajmet në koreale, por po ashtu po në koreale, na dëgjoni në frekuencën e radios ABC, 105 FM. Faleminderit që na ndoqët bashkë natën e mirë.